Të dyja palët flasin për zgjedhje. Jo, fletë ty, jo. Në këtë, tani bën thirrje, bën kushtrim. Mos i falni më thot, di shkatrojnë përfundimisht. Xhirgo golin, siç e nxori 2021-shin dhe 14. Maj dhe thot, mobilizoni thot në zgjedhjet e ardhshme, ha për fare. Kaq, kaq është gjithë loja, kaq është gjithë vallja. Ska. Është loja e Diramës. Po patjetër, po dhe këtyre ju pëlqen, se janë faktor, quhet faktor, ai ka hallet problemet. Pra ti po thua që edhe kësaj ere ju thot atyre, ore më shikoni, ore ktheni kokën, më shkelni syrin se janë faktor. Se jam një dhe Edi Rama si faktor kryesor. Shqipëria bëhet në qëse merem i vesh në të dy. Në qëse s'merem i vesh në të dy, do shikoni këshu. Këja ka që është loja.